Përshëndetje miqtë e emisionit ton. Sot do të flasim për një bimë mjekësore që është sa mbar kombëtare, por aq edhe mbar botërore. Do të flasim për një bimë e cila, kur ishte vendosur emërtimi i saj shkencor, kur është pagëzuar, me të vërtetë ishte vënë ai emri i saktë dhe shumë i merituar. Emërtimi shkencor i saj, Hypericum perforatum. Çfarë do të thotë? Hyper mbi perforatum ikon. Pra është një bimë e cila për nga vlerat e saj ka merituar që të vendose edhe mbi ikonat e shenjta të cilat mbaheshin ose në kisha, në xhami ose në shtëpi. Dhe fjala mbiemri perforatum. Atëre, nëse do të marrim dhe do të shikojmë me shumë kujdes gjethen e kësaj, kjo është bira, është plot me vrima. Pra, është një bimë e cila meriton që të mbahet me të vërtet në tempullin më të lartë të bimëve mjekësore, mbi ikonat dhe njëkohësisht gjethen e saj e ka plot me vrima. Si thuash, rrezet e diellit depërtojnë në brendësi të saj. Për sa i përket emërtimit në shqip, lule basani, bas do të thotë shtrëngo, mblidh, shtyp. Pra, ishte gjetur edhe emërtimi shumë i qartë në shqip. Një bimë e cila e shtrëngon, e mbledh sëmundjen, e të kurratë dhe e shtyp. Pra, qoftë në emërtimin shkencor, qoftë në emërtimin në shqip, bima me të vërtet na ka dhënë që në emrin e saj një vend të merituar dhe një funksion shumë të rëndësishëm për shëndetin tonë. Pra, nëse do të shikojmë që në agimet e para të pranverës, kur vesa ende shkëlqen mbi fijet e barit, valviten mbi të copat të vogla mbi gjelbrimin, lulet e basanit. Çdo lule me të vërtetë sikur bart një histori, një kujtim të kohëve kur njerëzit e mblidhnin me respekt dhe e përdornin me besim për mjekim plagësh dhe të trupit. Gjethet e tij të shpuara nga mijëra pika të vogla të imta ngjajnë si dritare të vogla ku drita hyn dhe del lirshëm. Pra edhe ai mbiemri që unë e thash, perforatum. Lule basani, si një hero i heshtur, si një luftëtar i heshtur që shfaqet kur mendja lodhet dhe zemra rëndohet. Në shumë vende europiane është quajtur si bari i diellit, se me të vërtet duket sikur diellin e ul në tokë. Lulja e shëngjonit, mbrojtësi i shpirtit ose në shqip lulja e gjakut, sepse lulet e verdha të lules së basanit ndalojnë plagët dhe ndalojnë hemorragjin. Një bimë barishtore shumë vjeçare e cila shkon nga 30 deri në 100 cm lartësi, rritet le të themi që nga vija e parë bregdetare deri në lartësitë 1600-2000 metra mbi nivelin e detit.